U kthyer përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në studio live, para se të kalojmë të ftuarit për të vijuar edhe diskutimet dhe debatet, kemi një lajm të fundit që vjen nga qyteti Lezhës, një tjetër operacion antidrogë nga policia atje ka për të mundur kapjen e një sasie prej 158 kilogram kanabisi. Më shumë detaje kemi Elvis Hila, korrespondentin e Report Televizion, për të ndalur më shumë të kjo operacion i policisë. Elvis, të përshëndes, linja për ty, ndalemi të operacionin më i fundit i policisë së shtetit. Ju përshëndes, Sarber, në fakt veçanë për një operacion i drejtërisë së dorës të policisë në Lezhë, në bashkëpunim me forcat e komisariatit të Mirditë, ku janë gjetur dhe sekuestruar 158 kilogram kanabis gati për shitje, si dhe u azgjësuan 280 bimë narkotike në një fshat të Mirditës, pikërisht në zonën e Kaçinarit, ndërkohë që janë vënë prangat e policisë disa persona dhe një tjetër është shpallur në kërkim. Konkretisht në kuadër të operacionit Tempulli, policia e Lezhës ka arrestuar shtetasin Mirditës Pima, Kristian Pima dhe Florian Pima, vëllezër me njëri tjetrin, ndërkohë që janë shpallur në kërkim dhe punohet edhe për kapjen e dy personave të tjerë, sipas policisë, Eduard Çoku, 41 vjeç, dhe Fatmir Ukaj Tirtja, 24 vjeç, banues në Bulsharë, Mirditë, ndërkohë që në vim të veprimeve materialet janë referuar në prokurori edhe për dy personat e tjerë, të cilët po diçen penalisht në gjendje të lirë. Ka qenë një operacion i cili ka nisur ditën e djeshme dhe ka përfunduar sot, pas informacioneve të siguruara në rrugë operative, duke bërë të mundur edhe gjetjen e sasisë të konsiderueshme lëndë narkotike në fshatin Bulsharë të njësisë administrative Kaçinar në Mirditë, ndërsa janë sekuestruar edhe një sasi e konsiderueshme parash, disa telefona të cilat do të analizohen nga ana e hetuesve, pra me qëllim për zbulimin e këtij rrjeti të trafikimit të lëndeve narkotike, nga ku dyshohet janë të përfshirë edhe persona të tjerë, pra në këtë rrugëtari të paligjshme, dhe do të povjojnë hetimet në ndërtimin e prokurorisë së Lezhës për të zbardhur gjithë të vërtetarinë e këtyre personave të ndaluar ditën e sotme. Si së Lezhës, ndërkohë që edhe në kuadër të megaoperacionit Tempulli janë goditur dy raste të shpërndarjes së lëndëve dhe shitjes së lëndëve narkotike në zonën e Kurbinit.